أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqert, ashtu si që meriton a i të falenderojt. O Zoti ynë, ty të lutemi na fale dhe na mshiroti e më i madhi fales. O Zot, na orienton në rrugën e drejt. Atë që ti orientove nuk ka kush ta devijoj nga e vërteta dhe drejta. Pa orientimin tënd askush nuk mund të orientohet. E vërteta është vetëm ajo që the ti. Dhe pa vërteta dhe shtrembërta është gjithçka përveç teje. O Zot, të lutemi në këtë jetë dhe në jetën tjetër të jemi për krah teje dhe për krah njerëzve cilët të duan ty, e duan fen tënde, e duan edhe profetin tënd. Amin. Dëshmoj se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. I dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut Xhelle Xhelalu. E dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin edhe për të gjitha botrat. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet si më i miri profet dhe më i lartë i njeri, si edukuesi më i mirë i brezave, si prindi më i mirë, si udhëheqësi më i mirë, si njeriu më i mirë mbi sipërfaqen e tokës. Amin. Ne kemi vazhduar me hutbet tona Sifatu Ibadir Rahman, cilësit e robëve të mëshiruesit, për të bërë njeri që hynë në kategorinë e robëve të Allahut, e besimtarve të drejtë edhe të sinqertë, ka disa kritere. E nëse do thuaj cilësit e robëve të mëshiruesit ose thuaj kriteret për të bërë robë i mëshiruesit, si të duash që dyja janë njësoj. Dhe ne thamë se Allahu Xhelle Xhelaluhu na i tregoi këto cilësi në surën Furqan, që dëgjitha dhe e la derën të hapur gjithse cili që dëshiron që të futet në rrethin e këtyre njerëzve që i donë Allahu dhe janë pranë Allahu Xhelleshanuhu, mundet me punë edhe mundet pra me vepra që të futet edhe tjetë prej tyre. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-lagwi marru kirama. E ata cilët nuk e dëshmojnë dëshminë e rrejshme, ata cilët nuk dëshmojnë në rejshëm ajo gjuhë e cila dëshmon të vërtetën më të madhe, la ilahe illallah, këtë vërtet për hir cilës është e gjithë ekzistenca. Edhe pa këtë fjalë nuk ka kuptim asgjë dhe nuk merr asgjë kuptim në univers. Mbasi dëshmon këtë fjalë kaq të madhe gjuha, shpirti dhe zemra, nuk mundet kurrë që të dëshmojë rejshëm, sepse nuk bashkohen të dyja, pra dëshmia për Allahun Xheleshanuhu edhe dëshmia rrejshëm. A ka besimtar i cili është mashtrues? A mundet të jetë besimtar i mashtrues apo është i tillë që e thot vërtetën? A ka besimtar që shpif apo është besimtar që përcjell vetëm të vërtetën? A ka besimtar i cili dëshmon të vërtetën apo dëshmon në rrejshëm? Si duhet jetë besimtari? Pa dyshim, besimtari duhet jetë me të vërtetën dhe duhet jetë me ata cilët dëshmojnë të vërtetën, dhe asë një herë nuk duhet ndodhi që të jetë me ata cilët bëhen pjesë e dëshmisë rrejshme. Madje jo vetëm kaq, se kjo është shumë e madhe tek Allahu Xheleshanu, por Zotin vazhdimin e ajetit thotë: "Wa idha marru bil-lagwi marru kirama." E nësa atyre ju ndodh që ato të kalojnë,
ose të ballafaqohen, ose të ndodhi pra që rastisin në një bisedë të tillë, pra që tjetë dëshmi e rem, ose shpifje, ose mashtrim, ato nuk bëhen pjesë e kësaj, por se dalin të ndëruar, dalin të ndëruar nga tilla biseda. Jo vetëm që nuk dëshmojnë rrejshëm, po edhe kur edhe nëse ju bin që të meren me njerëz, ose i takon puna për një rast që u morë me njerëz tilë që dëshmojnë rrejshëm edhe shpifin edhe mashtrojnë, atëhera i del për kësaj situate, i ndëruar ose i ndërshëm, pa u bë pis me lejnë Allahu Gjeleshanuhu. Allahu Gjelle Gjelalu, Zoti që besimtarët besojnë, është Zoti i cili është i plot fuqishëm, ka gjithçka në dorë. Është ai i cili krijoi kur nuk pati asnjë krijim para se të krijonte ai. Është ai i cili solli në ekzistencë gjithçka dhe vetëm me urdhrin, edhe vetëm me lejen e tij lëvizin gjërat. Nëse ai diçka i thotë bëhu, ajo bëhet. Ai është Zoti i vetëm dhe të gjithë gjërat e tjera që ekzistojnë janë krijesa përveç tij. E megjithatë, Allahu Gjellëshanu neve në Kuranin famlart në të regoj modelin e ti hynor, modelin që aji e ka zjedhur për vetë vetën e ti. Kale fel haku el haka e kul, tha të vërtetën edhe vetëm të vërtetën, thot Allahu Gjellë Gjellalu. Me gjitha të kush mund t'i kërkoj, me gjithse kush mund t'i kërkoj logarit madhit Zot, kush mundet Allahu Gjellëshanu që ti thot o Zot pse këshu apo pse ashtu? Absolutisht, pra nuk ka askush kompetencë. Megjithatë Allahu Xhelleshanu, megjithse ka gjithçka në dorë, tha unë zgjedh midis të pavërtetës edhe të vërtetën, vërtetën. Midis të drejtës edhe të padrejtës zgjedh të drejtën edhe zullumin edhe padrejtësinë, kurse si nuk mundet të afrojë Allahu Xhelleshanu. Midis gënjeshtrës edhe sinqeritetit zgjedh sinqeritetin, edhe ky është modeli që la edhe për besimtarët që duan të jenë rob të Allahu Xhelleshanu. Wa man asdaqu min Allahi qila. E kush është me të vërtet, pra kush është me fjalë më të vërtet edhe më drejt se sa fjala e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Pra ndaj Zoti thot, we idha merru billagwi, merru kirama, jo që nuk bën pjeset pavërtetës edhe gënjeshtrës edhe dëshmisë të rejshme, se kjo është shumë e rëndë, por edhe nëse ju has që tjetë me një rreth tillë, me një mexhlis tillë, atëhera i del i ndershëm edhe i nderuar për këtë mexhlisi. Këtu duhet që të ndalemi pak dhe t'ju bëjmë një apel të gjithë atyre cilët pra i thon vetes gazetare dhe cilët punojnë media, sepse me të vërtetë në përcjelljen e lajmeve dhe në përcjelljen e informatave cilat ato i mbledhin, mbase nga një herë dehen nga profesioni dhe nga dëshira për të qenë gjithmonë lajmi i parë ose për të bërë bujën, madje nga një herë shtrembrojnë edhe titujt, duke bërë tituj bombastik, e në vërtet lajmi nuk ka lidhje fare me titullin. Kjo është një amanet shumë i madhë, edhe kjo është një dëshmi shumë e madhe që ti e përcjell edhe ke mbi supet e tua. Por se këtu nuk janë vetëm gazetarët, këtu janë edhe të fshinjët me njëri tjetrin kur ndajnë kufit e pronave dhe tokave që mos dëshmojnë rreshëm kurr. Po këtu janë edhe komshinjt, të cilët pra janë edhe jetojnë me njëri tjetrin që të ruajnë nderin edhe mos shpifin edhe mos dëshmojnë rreshëm për nderin e njëri tjetrit. Po këtu janë edhe ortakët që punojnë bashkë, të cilët duhet mbajnë drejtësi edhe kurr mos të bëjnë hile edhe mos të bëjnë mashtrim në punën e tyre. Po këtu janë të gjithë pra shtresat edhe prindi me fëmijën edhe bashorti me bashortën dhe anasjeltas bashortja me bashortin e kështu me radhë, pra që të gjithë duhet të jenë pjesë e sinqeritetit e të vërtetës dhe drejtës dhe kurr mos bëhen dëshmues për të pavërtetën edhe për të rrejshmen, nëse duan që të jenë besimtare dhe rob të mëshiruesit Allahu Gjeleshanuhu. Abdullah ibn Mesudi, Zoti qofti i kënaqur me të, kalon të në përmezhliset tila ku fliteshin fjalë të kota pavler, ku fliteshin fjalë të cilat mund të ishin shpifje gënjeshtra për njerës ndryshëm, dhe asë një moment nuk qëndron të uqon të edhe hikte, deri sa vjen momenti që i vjen një dëshmi prej të sinqertit që leviste mbi si përfaqen e tokës dhe që fliste në emër të Allahu Gjeleshanu dhe çdo gjë e merte prej Allahu Gjelle Gjelaluhu, profetit alejhi salatu e selam, i cili dëshmon për Abdullah ibn Mesudin edhe thot, lekad asbaha ibn Mesudin wa emsa kerima, me të vërtet
ka gdhije dhe është ngrys Abdullah ibn Mesudi, ai është i ndershëm gjithë natën edhe gjithë ditën. Pra është njëri i fisshëm, nuk bëhet pjesë e gjërave të ulta dhe nuk bëhet pjesë kurrë me gjëra të ulta. Wa idha marru bil lagwi marru kirama, dhe transmetuesi i hadithit kur e thonte këtë histori ose këtë dëshmi profetit alayhi salatu selam këtë hadith, në mbyllje thonte siç thot Allahu xhelleshanu, dhe kur atyre ju qellon ose ju takon që të merren me njerëz të tillë, ato dalin nga situata gjithmonë të nderuam, pra asnjëherë nuk bëhen pjesë e kësaj. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alayha summan wa umyana, dhe ata cilët kur përkujtohen me ajetet edhe me argumentet e Allahu xhelleshanu, nuk i kalojnë pra faktet e Zotit edhe fjalët e Zotit si shurdhë edhe si dverbër. Nuk i kalojnë pra ajetet e Allahu xhelleshanu sikur nuk i kanë dëgjuar dhe sikur nuk i kanë pa ato. Me të vërtetë besimtarët, është cilësi e besimtarëve kjo, dhe e kanë me shpirt edhe me zemër, që kur thohet fjala Allahu xhelleshanu, me të vërtetë i lëviz zemra, i lëviz diçka në shpirt, ndërsa ata cilët nuk i lëviz as shpirti, as nuk ju rënqethet as lëkura, edhe as mishi, edhe as nuk dun me ditë, folet i fjalën e Allahut apo nuk folet fjalën e Allahut xhelleshanu, kjo është cilësi e mosbesimtarve. Siç thot Allahu xhelle xhelaluhu, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Me të vërtet besimtarët janë ata cilët kur lexohen fjalët e Allahu xhelleshanuhu, atyre ju dridhen zemrat. E si mos dridhen zemrat, kur nëse kjo fjalë Allahu xhelleshanuhu do të zbriste mbi një mal, do u thërmote dhe nuk do e mbate, do të peshën edhe amanetin. E si mos dridhet zemra e njeriu. E atyre kur ju lexohen ajetet e tij, pra atyre ju shtohet besimi, këto janë besimtarët. E si mos ndodhi kjo kur Allahu xhelle xhelaluhu thotë, Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabiha taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Me të vërtet Allahu xhelleshanu e shpalli, e zbriti fjalën më të bukur edhe fjalën më të mirë. Fjalën më të mirë krahasohet me çdo lloj fjale tjetër. Fjala e Allahut është mballë dhe është ngryje gjithmonë. Me të vërtet dridhen edhe rënqethen zemrat e atyre cilët i friksohen Zotit tyre kur e dëgjojnë fjalën e Allahu xhelleshanuhu. E fela jetë dëbërun e l'Kurana, e ma ala kulubin e këfaluha, a më zval ato i kanë zemrat me kyç, që ato kur nuk mundet që ti dridhet zemra ose ta përkujtojnë Kuranin, ose të thellohen e ta meditojnë fjallën e Allahu xhelleshanuhu. Më zval fjallët, zemrat i kanë me kyqa dhe i kanë me drytë, të mbyllme, i kanë të vullosme, edhe nuk hapen më. Pra besimtari që është besimtar, kur dëgjon fjallën e Allahu xhelleshanuhu, ka thënë Zoti kështu, e din shumë mirë se Zoti thotë vetëm më të mirën për te. E din se nëse ta ka ndalu diçka, ta ka ndalu sa jo është dëmshme për ty, edhe donë më të mirën për ty. E kush ishte ai i cili e lexojnë Kur'an se imoraliteti është i keq, edhe pa hajër për imoralitetin në këtë jetë edhe në jetën tjetër ka për ta pa? E kush ishte ai i cili e din edhe e lexojnë Kur'an që vrasja është e keqe, edhe ja pa hajrin vrasjes në këtë jetë edhe ka për t'ja pa në jetën tjetër? Absolutisht gjithçka që ka ndaluar Allahu xhelleshanuhu janë që të gjitha vllai im të dëmshme për jetën tënde. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Robët e mëshiruesit, robët e Allahut xhalla xjalaluhu, janë ata të cilët nuk mendojnë vetëm për veten e vet, po e kanë edhe një cilësi tjetër. Në radhë parë, secili prej nesh ka amanet familjen e tij, ka bashkëshorten, ka edhe fëmijët e tij. Kur dalësh para Allahut xhelleshanu, sa të marrë pyetja për veten tënde, ka për të filluar pyetja për ato të cilët i ke pas ti nën kujdesin tënd, bashkëshortja ose bashkëshorti, gjithashtu nona ose baba, fëmijët e tu i si rritë, si edukove, e ata të cilët janë robë të mëshiruesit që mundohen që t'jenë shembulli mirë, se e din që nuk përfaqësojnë më vetëm se vetë vetën e vetë, por përfaqësojnë Allahun xhelle xjelaluhu edhe përfaqësojnë fenë Allahu xhelle xjelaluhu, atë cilën besojnë. Ata gjithashtu i luten Zotit shumë. Për çfarë i luten Zotit shumë?
هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. او زوت na dhuron neve, na bekaton neve, me fëmijë dhe me pasardhës edhe me bashorte, të cilat na e knaqin shpirtin edhe syrin, të cilat neve kur i shohim na knaqin shpirtin edhe syrin, pra janë besimtar të mirë edhe të denjë edhe njerëz të ndershëm. Siç lutet prindi, siç lutesh për fëmijën tatë që thua, o Zot jepi pasuri fëmijës tim, o Zot jepi zgjuarësi që të bëhet i aftë edhe të jetë të ecë me kom të veta në jetë. Ashtu si që lutesh për të ardhme në fëmive tu në këtë jetë, ashtu duhet lutesh edhe për besimin edhe për imanin. Hasan el Basri, Zoti e mëshiroft, ka pasën lidhje me këta jetë, besimtarve, ju knaqet zemra edhe ju knaqet shpirti kur i shofin bashkëshorten, ose bashkëshortja bashkëshortin, dhe kur shofin fëmijët e tyre që janë besimtarë të mirë, e nuk ka gjë tjetër që t'ja knaqi shpirtin më shumë tek fëmijët edhe tek bashkëshortja sa kjo. Prandaj, i lutën Allahu Gjeleshanuhu, po më thujti mua vla ime dhe motra ime, si mund të të knaqet shpirti ty kër e shefti fëmijën tatë, ose kër e shefti bashortin ose bashortin tënde, e shef që nuk janë besimtarë dhe nuk besojnë Allahu Gjeleshanuhu, nuk janë fetarë, nuk besojnë botën tjetër, si mund të të knaqet ty shpirti dhe zemra, kër ti thu unë jam besimtarë, insha Allah, na më shironë Allahu Gjeleshanuhu, neve t'jemi për gjenet, e kur mendoj që ato nuk do t'jenë pjesë e gjenetit, aty ku ndajnë rrugët ti shko për parajsë, mbasë me lejnë Allahu Gjeleshanuhu dhe me mshirën e ti, ndërsa i nuk e ka pikën e shpresës, edhe fijen, e perspektivës që me qenë pjesë me ty në xhenet dhe begata po të shkoj pra me u dënu në zjarrin e xhenemit. E kjo nuk e kënaq kur syrin besimtarit kur e shef fëmijën e vet që nuk e kanë rrugë drejt. Gjithmonë pra duhet me u prekupu. Vllai im, një fjalë më tepër mos e lë. Një sjellje të mirë mos e neglizho. Një respekt më shumë për prindin mos e lë. Gjithashtu ti një dhuratë, gjithashtu një mirësjellje, gjithashtu një çiltërsi. Fal edhe tolero me njerëzit e tu të afërt. Pse? Që Allahu Gjelle Gjelalu të kesh mundësit i për cilësh pra të vërtetën fjallën e Zotit. Duhet që me qenë pra njëri ftues për të mirën me vepra, me fjallën dhe me të gjitha. E në momentin që të dalësh para Allahu Gjelle Shanuhu, ty mbase do të ngeli peng, edhe të ngeli peng, se si për i fjallë që se the, thu atë ti kisha folë më tepër, atë ti kisha sjellë, t'ja falë qatë gjitha qa më ka hynë hak. A, si kur unë t'u silë qa më mirë me prindin ti, mëse me fëmijën ti, vetëm thjesht a besot e Allah unë Gjeleshanu. Dë gjitha do t'i kisha bo, se dë e shofër se si gjonat atje kanë morë, drejtimin edhe nuk thehen më mrapa. Në këtë botë neve kemi ndorë me punu, edhe me iftu njerëzit, me lejën Allah unë Gjeleshanu. Wa gjaalna lil muttëqine imama. E lusë Allah unë Gjeleshanu t'na faljet, na mshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد gjithashtu lutën përveç se lutën për bashortët ose lutën për fëmijët gjithashtu lutën edhe për pasardhësit gjithashtu lutën edhe për vetveten e tyre وجعلنا للمتقين إماما o Zot na bëj neve prijes për kë për njerëzit e devotshëm, prijes në devotshmëri. Që ti jesh prijes është amanet i madhe dhe është përgjegjësi e madhe. Dhe ti jesh prijes i njerëzve të thjesht është përgjegjësia akoma më e madhe. Dhe ti jesh prijes i devotshëm, imagjinoni çfarë grade duhet me qenë. E lusin Allahun Gjeleshanu, o Zot, na jep devoçmëri, që midis devoçmëve neve të jemi pra prijes, të jemi imam, të jemi udhëzues, të jemi frymëzues, të jemi udhëzues për tek e vërteta, të ftojmë për tek e mira, të flasim njerëzve pra për fen, për besimin, për Allahun Gjeleshanu, për profetin, për Kuranin, për atë që njeriu po jetoj edhe nuk e kuptoj, nuk ka kuptuar asgjë. Atëherë, Profeti alayhi salatu wassalam neve na thot: Idha mata ibnu Adam inqata 'amaluhu illa min thalath. Tek hadithi e Abu Hurairës tek Imam Muslimi profeti alayhi salatu wassalam thot: Në momentin që njeriu pra i biri i Ademit vdes, i ndërpritet vepra dhe puna përveç tre gjërave, që akoma vazhdon pra që t'i shkojë sevapi ose shpërblimi i këtyre tre gjërave. E para waladun salihun yad'u la
fëmija i mirë dhe fëmija i mbarë që e kalon nga mrapa, ja ka mësu fenë dhe besimin. E mësi i vdes prindi, mësi ti ke shku në botën tjetër, fëmija lutet për ty edhe thot, o, Zot, më shiroje babën tim. O, Zot, fale babën edhe nonën tim. O, Zot, jepi atyre xhenetin. O, Zot, jepi atyre mirësi pa fund. Lutet për ty, ty të rritet numri llogarisë, ke shpërblimet e tuja, të sevapet e tuja, të vinë shpërblimen. Ky është fëmija i mirë që ti, me lejnë Allahu Xheleshanu, je lut për te dhe je, e ke eduku, edhe je mundu që ti fusësh pranë zemër dhe në shpirt Allahun edhe besimin. Ndërsa e dyta, thot profeti alayhi salatu wassalam, ilmun jun të feubihi, gjithashtu një dije, një ftesë pra që i ke bëu dikujt, ke pas nejt me shok të lagjes, me njerëzit e tjerë, nuk i fola as i herë për Allahun. Po hajde më vëllai im, hajde herë për i ditë xhumaja, mëse nuk gjas i gjë, më ke për të pa, që atje ke xhamia, njerëzit vinë, edhe i falen Allahut, edhe gjithë secili maro punën e vet, nuk e ka njëri, disa kanë turp me ard, ose thon, pale ça do bëjun atje, pale do mshofin gjithë, mu nuk ka më as i gjë, nuk ka gjë më të bukur, do falesh, do një gjosh i fjalë, për Allahun xheleshanu do të mushet zemra plot edhe shpirti, e kur dalësh ke përqen shumë më i lehtësuar me lejen e Allahut xheleshanu. Se Zoti inshallah na fal mëkatet me këto tubime dhe me këto të ardhmë në xhami. Kur hyjë tek shtëpia e Allahut xheleshanu, mos mendo se Allahu nuk i ndërroi ato që janë mysafirët e tij. Allahu është më i miri i cili din më së miri me ndërruar mysafirin. Nëse ty të vjen mysafiri dhe s'do me dali turpnum, si mendoti për Allahun xhelle xhelaluhu, ato që kanë lënë sot punën, ato të cilët kanë lënë prekupimet e tjera, qoftë edhe i kafe që mund ta pite për çevin e vet, edhe ka ardhu për hatër të Allahut xheleshanu. Po ka për të njeru Allahu Gjelle Gjelaluhu se janë mysafir të Allahut, jot Bilalit, imamit, ose as gjematit, ose as kuj tjetër. Pra ndaj neve nuk na kushto as i gjo me i thonë dikujt. Ke pas ne dit në gjukimi do të thot kjo person, do të flasit ju dhe do të thot, o vlajim, kemi nejt bashkë 10 vjet, 20 vjet, po si s'ma thej fjalë me i ftesi i herë me më thonë, pse nuk vje. Po thuja më i herë, po boja i sebe, po jepja i ligjerat, po jepja i kaset, po jepja i liber të vogël, po jepja i gjomë, jepja i shenjë për hirë të Allahu Xheleshanu se Zoti ka për ta shpërbly. Në momentin që ti bosh sebe që një njeri u dhëzohet, a i mëso namazin, a i mëso avdesin, apo i mëso me arë në gjami sa herë që të vinë gjami edhe mas vdekjes të atë, do të të vitu sevapi edhe shpërblimi i veprave të ati personi edhe jo vetëm i ati, po edhe të gjithjerve që a i domsoj më mrapa, ty t'i shkru Allahu sevap. Pra ndaj personi që ka shpërblimet më të mdhaja në këty met, është Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Se edhe neve sot këtu që jemi në Shqipëri, që jemi mira kilometra larg nga veni ku e dërgoj Zoti, dhe mira, ose më falni qindra, 1400 e ca vjetë, mbas dërgimit profetit alayhi salatu wasalam, të gjithë muslimanët e botës nga i e kanë pra burimin e udhëzimit me lejen e Allahut xheleshanuhu. Atëherë thon o Zot, neve na bëj prijes edhe orientues për tek e mira dhe për njerëzit e devotshëm. Ulaike yujzaun al-ghurfat bima sabaru. Dhe e treta është sadakaja e rrjedhshme, kur jep një sadaka dhe bën një vepër e cila është e vazhdueshme edhe mbas vdekjes së atë, sa herë që njerëzit përfitojnë për kësaj vepre që ke ngrit ti, diçka publike ose diçka për komunitetin ose diçka në xhami ose një investim, sa herë që të përfitojnë njerëzit për kësaj, ty të shkruan sevape. Allahu xhaleshanu u thot, këto cilësi që tham neve dhe i kemi përmend hytme tona, nëse i ka një njeri, ulaike yujzauna al-ghurfat bima sabaru. Të tillët do t'i shpërblejë Allahu xhaleshanu me xhenete, me dhomat e xheneteve të begata. Bima sabaru, me durimin që kanë bërë, se me të vërtetë do durim. Nuk është kollaj që të ruhesh nga imoraliteti, nuk është kollaj që të jesh njëri i ndershëm, nuk është kollaj që të jesh njëri pra i rregullt me Allahun, me njerëzit, me të gjithë gjërat e tjera, nuk është kollaj që kur të të hyjnë hakti ti falësh, ti tolerosh, nuk është kollaj që kur të të flasin keq ti të bësh durim edhe t'ia kthesh me të mirë. Të gjitha këto nuk janë lehtë. Megjithatë, Allahu xheleshanu ka vënë çmim për këto njerëz. Nëse në sytë e njerëzve duket sikur këto përçmohen tek Allahu xheleshanu, rriten gradët. Rriten gradët e Allahu Xheleshanu për këto përgatit pra xhenetet e begata, për durimin edhe për sabrin që ato bëjnë vetëm për hatër të Allahu Xheleshanu. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama. Dhe përveç kësajt,
do të kenë mirësi edhe begatisë, nëse sot ato kanë shpërndar selam vetëm me besimtarët. Nesër do të jenë engjujt e Allahut Xheleshanu, të cilët hyjnë nga çdo derë e xhenetit edhe ju shpërndajnë atyre selamin. Selamun aleikum bima sabertum. Wal malaikatu yadkhuluna aleihim min kulli bab. Dhe engjujt e Allahut Xheleshanu hyjnë nga çdo derë prej dyreve të xhenetit dhe ju thonë atyre selamun aleikum bima sabertum. Paqja e Allahut qof me ju, për çfarë? Për durimin që juve bët për hatër të Allahut Xheleshanu. Fenih me ukbet dar. Kjo është banesa më mirë që mund t'jetoj njeriu. Dhe ajeti i fundit thot Allahu Xheleshanu, kul ma ja'be ubikum rabbi leula duaukum. Nëse nuk do me qenë besimtar, e kënë dorë ta kalon Allahu Xheleshanu me zjedh. Mundesh me qenë besimtar, mundesh mos me qenë. Nuk është se ti imponon njeri, se besimi nuk është me imponim. Ti ishte me imponim, e kishte bo Allahu Xheleshanu me imponim, që në fillim edhe të gjithë kur i krijote muslimane dhe besimtar. Ti mund zgjedhësh, ama dije se nëse juve, thot Allahu Xheleshanu, mos tjetë lutja dhe duaja juj që juve i boni Zotit vazhdimisht, o Zot më falë, o Zot më shiro, o Zot më drejto, o Zot më dhëzo, o Zot në ruj nga e keqen këtë jetë dhe njetën tjetër, gjithë duat që bëjnë besimtarët për mshire dhe për mirësi, mos tjetë kjo dua, thot Allahu Xheleshanu, nuk ka më kuptime dhe nuk ka më as i vlerë njerëzimi tek i madhi Zot. Prandaj këtu është edhe vlera e duas, këtu është vlera e lutjes, edhe të gjithë veprave të mira që bëjnë besimtarët, pra si vlerëson Allahu Xheleshanu. E lutë të madhin Zot, Allahun subhanahu wa ta'ala, që ne vetë na falje dhe të na mëshiroj, o Zot, ty të kërkojmë falje. Ti e i cili mund t'i falësh mëkatet dhe ti e i cili mund t'i shlyesh gabimet tona. Prandaj na falë, nëse ti nuk na falë, nuk ka kusht na falë dhe jemi të shkatruar dhe të humbur. Dhe në fund të hytë beston me lena Allahu Xheleshanu, duke qenë se është edhe fillimi i vitit, në komunitetin musliman të Shqipërisë botohen disa revista, do më thonë që janë me lajme ose me informacione fetare ose me artikuj fetar të ndryshëm. Kështu që kush don që të abonohet edhe të bëhet pjesë, normal që kjo është diçka që bëhet edhe për hir të Allahut Xheleshanu, që të bëhet pjesë e të mirës edhe e veprës të bukur, mundet që të abonohet, pra që të drejtohet atje dhe me lejnë Allahut Xheleshanu do të ketë diçka që të shofi, të azhërnohet me të rejat e fundit rreth Islamit, jo vetëm Shqipëri, po edhe në gjithë botën me lejnë e Zotit. Kush ka mundësi, mos ta lejnë bazdore se është diçka e dobishme. Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.